Amruzemeden nga syri televizion. Tani që po ju dëgjoja, pas pyetjes së koleges, më lindi një pyetje që nuk ishte planifikuar në ato që do t'ju pyesja, por po ua bëj. Ju jeni një qeveri e majt, pse duhet ju të leconi bizneset, biznesmen të mëdhenj, investitorët e mëdhenj, kur ata mund të marrin me një çmim të vlerës së tregut? Lutem bëj të gjitha pyetjet se nuk e kemi debat, e kemi pyetje përgjigje. Pyetja tjetër dua t'i kthem ju në fakt deklaruat që thjesht juaj nuk ka marr asnjëherë e përjashtuat mundësinë që ajo të ketë marr, të ketë përfituar tender apo para publike. Dhe një nga akuzat që ju zhbër nga ana e Partisë Demokratike është ekoparku në Porto Romano. Un kam një pyetje këtu që lidhet në fakt me procedurën, për shkak se ata akuzojnë është lidhur një kontratë mes dy palëve 6 muaj para shpalljes së tenderit. Tani pyetja ime është në dhjetor të vitit 2019, ministra e ekonomisë dhe financave Anila Denaj ka anulluar tenderin, ndërkohë që 9 ditë më pas ju keni hapur sërish tenderin me procedurë të përshpejtuar. Kjo është pyetja e dytë dhe pyetja e tretë. Sot ka pasur akuzën da ju se keni kaluar një sër vendimesh për të favorizuar marrjen e një prone nga ana një pronarit në televizionin privat, i cili ka ndërtuar aty godinën e televizionit. Në lejen e ndërtimit që ju keni dhënë fillimisht, që keni firmosur, parashikohej vetëm rikonstruksioni godinave. Pse më pas keni firmosur përshembjen e këtyre godinave? Nuk kuptova lidhjen të pyetjeve parë midis ekoparkut dhe vajzës. Jo, nuk kanë lidhje. Pyetja e parë ishte, ju jeni një qeveri e djathtë, pse po leconi në këtë rast investitorët e mëdhenj, ju jepni tokën? Në fakt, pyetja e dytë atëherë, sa pyetja e parë ishte jashtë programit, te kjo e programit, nuk kuptova pse kush lidhja midis ekoparkut dhe vajzës time. Po, atëherë, Partia Demokratike akuzon se njëra nga kompanitë që ka përfituar në fund këtë projektin është një kompani ku ka bashkëpunuar thjeshtra juaj. Kjo është akuzë. Unë në këtë rast ju pyes për çështjen e procedurës. Po pse është anulluar? Pse e fut dhe akuzën brenda apo? Jo, me që ju sqaruat, jo, ju sqaruat deklaratat më herët edhe unë kam nevojë që t'i kuptoj me fakte pse është bërë kjo. Po ju pyes specifikisht për këtë tender që ta kuptoj me që lidhet me këtë çështje. E kuptoj shumë qartë. Po nis nga kjo ato dytë programit, pastaj po i përgjigjem asaj. Mia, po kjo më lindi duke dëgjuar teksa flisni kështu për investitorët e mëdhenj si forca më që janë. Të lutem mos më ndërprit. Unë dëgjova. Po e nis nga dy pyetjet e programit dhe pastaj e tretën po e lë asaj jashtë programit, me që ishte edhe me një natyrë ideologjike. E para edhe një herë. Kur, në asnjë rast, nuk ka ndodhur që një antar i familjes time nga pjesa madhore, kuptohet në mosh, sepse për pjesën jo madhore në mosh nuk ka pas akoma akuza direkte, po i pres të ketë përfituar 100 darg nga fondet publike. Një, jo dy, një, 100 darg. E para. Dhe të tre antarët në mosh madhore të familjes time nuk kanë asnjë lidhje me shtetin. Lidhje pune me shtetin flas. Asnjë. Përsa i përket ekoparkut, ju kujtoj që në Durrës ka rënë një tërmet i cili ka shkatruar dynjan atje. Dhe nga ana tjetër, në zonën ku është ndërtuar ekoparku, ka qenë gangrena më e madhe e Shqipërisë së Partisë Demokratike. Një turp i pashoq në fytyrën e këtij vendi me
male plerash që digjeshin në natyrë me dosa, dera dhe buallica që janë në film, nuk janë metaforë, janë në film, që zotronin gjithë zonën dhe me kamerat e medjave më të mëdha europiane që bënë reportaje për turizmin në Shqipëri, duke u talur me cinizmin më të madh me vendin tënd dhe timin bashkë. Dhe baza e atij ndërtimi janë rënojat